vend tjetër të Amerikës Latine me identitete të tjera falsifikuara si serbe apo nacionalitete të cilat kanë më herët histori në këto vende. Unë mund t'ju tregoj për shembull eksperiencën e 10 agentëve të policisë shqiptare, sepse nisëm gjithë nga ato zhvillime, nga ngarkesat që vinin në polin e Durrës gjithmonë, më shumë nga Ekuatori, u ftuan 10 agentë antidrogës të policisë shqiptare në Guayaquil. Në Guayaquil dhe ekuadorianët, me të cilët kemi vendosur disa ura bashkëpunimi, po kryesisht operohet me letër porosi, ishin të gatshëm të tregonin policisë se si bëhet kjo punë. Pra që në Durrës, kontenierët të cilët aktualisht kontrollohen të gjithë, pra, cilësohen me risk në portin e Durrësit, çdo kontenier që vjen nga Ekuadori apo nga Amerika, Kolumbia, nga Amerika Latine, ku ka produkte tjera, kryesisht të futa egzotike, po qymyrë, sheqer, etj. Me radhë, janë me risk lartë dhe kontrollohen. Dhe ekuadorianët i treguan policëve tan, ku fshihet droga, si bëhet, çfarë duhet keni kujdes, çfarë duhet kontrolloni, etj. Me radhë. Dhe që për asaj dite? Nga informacionet që ka policia në rrugë operative, në Ekuador mund të gjesh personazhe nga çdo krahinë e Shqipërisë. Nga Elbasani, nga Tibra, nga qytetet ndryshme, të cilët janë rezidentë atje. Ç'i bëjnë atje në Ekuador? Po çfarë do bëjnë në Ekuador? Punë që ofron Ekuadori, vetë punë. Fakti është që historia e tyre ka mëshirë. Personazheve që janë ekspozuar, por që kanë mbetur dhe viktima, tregon që ata janë zhvendosur atje, kanë krijuar familje kryesisht me gra vendase, pra ekuadoriane, kanë lidhur martesë, ku kanë patur edhe fëmijë, kanë fuqizuar lidhjet e tyre me biznesmen, duke u futur të këto kompani, lidhje politike, Gramoz Recepi thuhet që edhe bashkë me disa shqiptarët e tjerë kanë financuar dhe fushata elektorale dhe politike në Ekuador, dhe gjithë ky amplifikim do të thoja i shqiptarëve, të cilët në mediat europiane botërore tregohen agresiv, sepse i kanë treguar dhe me vepra po themi që janë agresiv, ka bërë që shqiptarët jenë të mirë pritur atje, dhe fakti që për shembull një rast, një shqiptar i ri, ku i referohem Ergys Dashi, u transferua në Ekuador, sa po shkoj atje, u ekzekutua, tregon që në rast se një shqiptar i cili zhvendoset atje rishtazi dhe tenton të futet në këto linja, është automatikisht i shënjestruar për themi, për të u ekzekutuar, sepse dhe niveli pagesës atje, niveli jetesës në falë, është shumë i ullët, pra një vrasje me pagesës për 300 deri në 500 dolarë, dhe gjitha... Për ka që pak vritesh atje? 300-500 dolar? Mos shifti shqiptarët që janë vrarë në zona rezidenciale atje. Niveli i jetesës në Ekuador është, po themi, shumë i ullët në raport me fitimet që sjellë. E në dhe një pyetje, tani këta agentët shqiptarë që shkuan edhe u trajnuan atje në Ekuador, që ja u treguan të gjithë rrugën, a mësuan vesh gjë në fund pasaj? Kanë mësuar, pa tjetër, teknikat se ku, për shumë, ka disa mënyra ku fshihet droga, kur vjen në kontenjer. Në dyshemene e kontenjerit, u zbulua në ngarkesat që u kapën vitet e fundit që fshije edhe tek motori i kondicionerit, po ku ishte me sasi më të vogla, pra 10-30 kg, dërsa për dyshemet, ku u zbulua për shumë dhe ngarkesa e 630 kg, është një si përmari 720 kg. Por në total, po themi, gjatë viteve të fundit janë rreth 1.5 apo 2 tonë, të cilat janë kapur, por po të marrim me